Përshëndetje. Ka shumë mundësi kur ju i afroheni një femre dhe doni të krijoni një marrëdhënie me të, ajo mund të thotë fare qartë asi se në këtë moment nuk jam e disponueshme dhe nuk e shikoj të arsyeshme të lidhem me dikë sepse kam angazhime të tjera. Në këtë rast ajo mund të thotë të vërtetën. Por ju filloni të reagoni keq me veten tuaj dhe e shikoni këtë si një refuzim shumë të madh, si një fyerje. Por pse do ta shikoni kështu? Ju duhet të afroni me një person i cili ju vlerëson dhe ju e vlerësoni. Nëse ai nuk ju vlerëson dhe nuk do të afrohet me ju, pse do të shkatëroni jetën tuaj? Pikrisht, për këtë do të flas në këtë video. Më ndihni. Çfarë do të thot kur tjetri apo tjetra ju thot nuk e di, a ja vlen për mua? Nuk e di, a ja vlej për ty? E, kur kini të tilla pyetje, mirë është të largoheni, sepse nuk do rini ju të imbushni mendjen nëse ja vleni apo ja vlena jo për ju. Ju nuk jeni psikolog të merreni të mbushni mendjen e dikujt tjetër se ja vlen apo jo me receta dhe me formate të ndryshme. Jo. Ju jeni njerëz të thjeshtë dhe duhet ta jetoni jetën ashtu siç duhet, pa kokçarje dhe pa analiza të mëdha. Ju e ndiqni nga pas atë femër dhe keni plot pritshmëri kundrejt skenarëve hipotetik që keni krijuar në mendjen tuaj dhe vazhdoni t'i ndiqni nga pas. Ajo që duhet të di një femër që ju shkuat drejt asaj është se ajo për ju është e veçantë, është diçka e rrallë. Këtë duhet ta kemi parasysh, por ndoshta ju nuk jeni të sigurt për atë që po bëni dhe të disponueshëm për të prishur këtë jetën e beqarisë dhe për të vazhduar më tej. Femra ndihet e veçantë kur kupton se ju e përzgjodhët sepse ju keni karakter dhe keni vlera dhe nuk e zgjodhët atë se ajo ju duhej patjetër. Duhet keni parasysh se ju nuk duhet jeni gjithmonë, si të themi, unt përpjet apo me shpatulla pas murit, dhe gjithmonë ju duhet të kënaqni tjetrin apo tjetrën. Jo, në një marrëdhënie duhet kënaqen të dy palët. Prandaj quhet marrëdhënie, marr dhe jap. Nuk është e thënë që vetëm njëri të jap në një marrëdhënie. Duhet që të dy të shkojnë bashk dorë për dorë, se ndryshe nuk bëhet marrëdhënie. Në një moment të caktuar ju mund t'i thoni vetes tuaj: "Po mirë, unë i tregoj tjetrit apo tjetrës se e dua. Po ai apo ajo, në çfarë mënyrë do ma tregoj se unë jam i veçantë për të?" Kjo është një procedurë mjaft e keqe, sepse hyn në procesin si do t'ja tregoj se vlej. Do me thënë, atë element që do t'jap tjetri se vlen, mjafton që ta vërtetoni të vetje juaj se vleni. Harxhoni kohë, vite, për të pritur këtë përgjigje. Sa i domosdoshëm jeni ju për tjetrin, ose sa i domosdoshëm është ajo për ju? Thua se nuk keni asgjë tjetër për të bënë jetë. Fokusoheni, bini me kokë brenda. Dhe jo ajo fjala që themi ne, e zuri qymyri, po e ka zënë minjera e qymyrit. Dhe ju fokusoheni atje, pas ati apo pas asaj, madje shkoni edhe sëmureni. Kur ju jeni mashkull, keni përgjegjësit që ta bëni këtë marrëdhënie edhe më të mirë, se kjo tregon se ju keni vlera. Sepse kjo ju bën të tregoni jo vetëm që keni vlera dhe doni shumë veten tuaj, por ju jepni vlera dhe të tjerëve, dhe kjo është tamam, ashtu si themi, përgjegjësi e një lideri, dhe kjo është shumë e rëndësishme. Për këtë e kanë fajin pas sigurit tuaja.
duke ndjekur nga pas një njeri të pasigurt, që të zhvilloheni si burr, ju duhet të bëni atë udhëtimin e herojt. Dhe në fund të këtij udhëtimi, heroi merr dhe floririn dhe princeshën. Bëhuni hero. Nëse nuk ju pëlqen puna që bëni, nëse nuk ju pëlqen shokët, nëse nuk ju pëlqen ajo që keni bërë, dhe ju vazhdoni të këngulni për t'i mbushur mendjen asaj për një kohë të gjatë që ju e doni marrëzisht dhe nuk mund të bëni dot pa të, është një lodhje e kotë. Mos u merrni me këtë punë, marbura. Kujtoni se ju keni dhe gjëra të tjera në jetë për të bërë, ka dhe femra të tjera në jetë, mos u ngulitni tek ajo, nuk mbaroi bota me një. Shkëputuni, të ka dhënë shenja që ajo nuk të do që në fillim, mos këngulni kot atje ku nuk ju dëgjojnë. Miq, këto doja të thosha në këtë video, nëse u pëlqeu, mund të shpërndani dhe të miqtë tjerë, por mos harroni asnjëherë që të bëni subscribe në kanalin tim për të marrë video të reja. Dhe në videon tjetër, miru takofshin.